Kalim të lehtë dhe i ftohtë të këndshëm. Ëmbël, lire. كريمًا
Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahiden inna بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون صدق الله العظيم. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Muhamedi nuk është babai askujt prej burrave tuaj, por është i dërguar i Allahut dhe vula e profetëve. Allahu është i gjithdijshëm për çdo gjë. O besimtar, përmendeni shpesh Allahun dhe lavdrojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Është ai që ju bekon, ndërkohë që engjëjt e tij lutën për ju me qëllim që ai t'ju nxjerrë nga errësira në dritë. Ai është i mëshirshëm me besimtarët. Përshëndetja e tyre kur të takojnë atë është paqe. Ai u ka përgatitur atyre shpërblim bujar. O profet, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar, sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues, njëkohësisht të kemi quar si thirrës që i fton njerëzit në rrugën e Allahut me udhën e tij dhe si pishtan dreçues. E ka thënë vërtetën Allahu xhallashanuhu. Të ndërruar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni dhe na shikoni përmjet ekranit të UBS-s, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Duke lutur të madhin Zot për hap, për pranim të çdo lutje, për pranim të çdo adhurimi që mundoni ta bëjmë me veçantë për pranimin e agjerimit të kësaj dite të Ramazanit. Ishin ajetet 40 deri tek ajeti 46, të cilat për neve i lexoi imamin nga Turqia, i cili është musafir gjatë muajit Ramazanit në Kosovë, hoxha i nderuar Ahmet Çelebi, të cilin e falenderojmë edhe një herë nga zemër për kohën që gjeti dhe sonte erdhi pra bashkërisht të kënaqemi me këtë lexim dhe me këtë zë të bukur që Allah xhaleshon ka dhëruar atij dhe çdo besimtari tjetër. Të ndodhet të shikues, në këtë çast të pariftarit, pa tjetër që neve përveç temave të cilat mundohemi sa do pak të kuptojmë rreth agjerimit, rreth Ramazanit, vlerës së tij, meritës së tij dhe rreth dhuntive të cilat i munduar gjatë ditëve të kaluara, t'i shpjegojmë që Allahu xhaleshanu i ka dërguar dhe i ka dhuruar njerëz gjatë të muajit Ramazanit, gjithashtu detyrohemi dhe ndihemi të obliguar që sa do pak në ndonjën prej misioneve të bisedojmë edhe për gjendjen e muslimanëve që është jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Në veçanti, gjendja e vëllezërve tonë të cilët patën emigruar para dekadave prej Kosove në vendet e Turqisë dhe në vendet më të larta. Prandaj sonte, pikrisht do të bashkëbisedojmë me mysafirët tanë të cilët janë të ftuar gjithashtu nga Turqia
do të bashkëbisedojmë me ta, disa prej tyre janë edhe shqiptarë me origjinë shqiptare, të cilët kanë emigruar nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, dhe tani jetojnë në përvende të ndryshme në Turqi, të cilët kanë përgjegjësi të ndryshme duke filluar nga kryetar komunash dhe përgjegjës të tjerë të cilët janë në sektore të veçanta. Misafir të parë timin sonte këtu e kam zotri Recep Varollin, kryetar i shoqatave botërore ballkanike. Zotri Recep, mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Në fillim pak po folim me fol shqip, pasi që edhe shqip dini ju, po ardha ju është shqip, mandej do të fillojmë të përkthejmë. Po. A është hera parë që po vinin në Prizren, Kosovë, edhe si e gjetët, si e pat Prizrenin pranë Ramazan, ndoshta te ju e bëhet atmosfera Ramazanit më ndryshe, pak këtu tek ne në Prizren ose në Ballkan pak më ndryshe. Po. Sefte pe Turqie kemi ardhur, edhe pe Turqie kemi sjellur një selam i madh. Selamin e kemi sjellur sefte në Kosovë, dhe Makedoni që janë shqiptarët, dhe Shqipëri, dhe botë ku ka shqiptar. Muaj Ramazanit, agirimin e Ramazanit të shkoj me hajër. Amin. Sefte, inshallah. Amin, inshallah Allah i kabul në vajtë. Po, inshallah. Unë jam Recep Varol, botë balkanik, botërore, jam kryetar. Origjin jam shqiptar. Familja im origjin është nga Korça. Nga Korça. Nga Korça kanë ardhur familja im në manastir. Mas manastirit kanë shkuar 1957 vjetët kanë shkuar Stamboll. Edhe un kam lindur Stamboll. Nusen e kam pe Bureli, pe Shqipëri e kam nusen. Nenën e kam dhe Makedoni Jabolqisht, fshat Jabolqisht. Edhe kemi fidur një shoqata federateve balkanik, ka edhe shqiptar, ka edhe boshnak musliman, ka edhe kanë e kanë pe Balkan ki kanë ardhur në të Turki ki jetojnë, krejt jemi bashkur edhe kemi fëdhur një federateve, edhe me atë pun shkojmë, po këtu kemi ardhur se pse jemi shqiptar një i dyti. Dhe Stamboll ka një komuna Sultan Gazi, komuna kryetarit, edhe aju është kryetari, është balkanik kryetar. Edhe kur kemi fodur me atë për Ramazan, për iftar, pa tjetër duhet të shkojmë dhe Balkan të bejmë një dy iftar. Edhe kryetari më kasen mua shpet reguloje 2-3 vend edhe të bejmë një iftar. Edhe se jam shqiptar, një kamber bram ishim në Makedoni, në fshati nënës tim ishim. Shumë mirë ka shkur, shukur elhamdullah. Son të inshallah kemi ardhur këtu edhe me müftije Prizrenit, edhe këtu kemi shoqata meneve ki janë nilur, uçekës invalitet, dëshmorve uçekës, veterante uçekës, edhe me ato jemi lidhur, jemi bashkur me ato, edhe kemi një tjetër shoqate këtu, Ishder, Ish Dynjasi Dayanışma Derneği, kemi edhe dhe Makedoni tre shoqata, kemi dhe Shqipni dy shoqata, kan e kan kemi shoqata, edhe me këto shoqatët jemi bashkur edhe jemi ber federasyon, edhe kemi në Stamboll, në İzmir prap shoqata, edhe kushtu kemi fidur këto punët, elhamdullah, edhe kadale shkojmë kushtu. Zotri Recep, me të vërtet është kënaqësit në dëgjojmë një njerit në fletë në gjuhën tonë, jo që e kam su për shkencë, po ju si shtatë pra preardhja ju i baba, nana, edhe madje edhe bashortja ju është nga Shqipëria, nga Kosova, për Maqedonia, është kënaqësi që të dëgjojmë për ju është pra në këtë të folurën në atë Shqipën e vjetër. Mirë po, si do qoftë, elhamdulillah, shqyqër Zotit që kudo që jemi, shqiptar, kudo që shkojmë, gjuhën tonë nuk e harrojmë. Edhe nëse shkojmë në fund Afrikës, edhe nëse shkojmë në fund dynjas atje, gjuhën tonë mund ta mbajmë. Zotit Recep, po më intereson di për shoqatën e juaj, me çka mirreni më shumë ju si shoqatë, dhe bashkëpunimi juaj me shoqata tjera që janë jashtë Turqisë. Mundit për këtheni? Po. Mund të flitni Turqisë? Sefte për gjunë ki më kesen, për gjunë edhe babin, edhe nenën e kam shqiptar, edhe mishpi
flasemi shqip. Ma shumë shqip edhe edhe pse e kam gruun pe Burueli, pe Shqipni e kam. Po edhe ajo nuk dinte kur u martuam, nuk dinte turkish. Edhe pak me atë, pak me babin, pak me nenën, edhe e kam sur kështu gjuhën shqipin, po edhe e kemi gjuha jon. A më kupton? Edhe duhet të dim gjuhën. Se një gjuhë si një njerëzësh. Prap për federateve po. Kulturore, socialitet, program bëjmë. Edhe dë Shqipni, ose kanë e kanë, dë Makedoni, dë Kosovë, dë Bosna, dë Sancak, dë Bulgari, dë Greki, edhe atije, e bash, atije ki janë vëllazërit jonë Turke, a më kupton, edhe me ato jemi bashkur, edhe me ato bëjmë program, ose për fëmijët bëjmë sünnet për fëmijët, ose ku ka fukara, për ato bëjmë një gisendi, si pako, si një ushqime, një gisendi, ose tjetër në diçka, bëjmë kështu, shumë kemi program. Po, nga jo që mora vesh në fillim, pra që kuptova nga ju është se në këto ditë ju keni dalë një vizit në Balkan me kryetorin e komunës dhe keni vendosë tip një iftare. Mbramishit... Makedoni, Jabolqish, fshat një Köprüli, Jabolqishta, Bramishin. Sot është një ditë për para ishin dë Bulgari. Bulgari. Po, afër kufi Makedonis, atje një fshat ishin, një ditë për para, Bramishim dë Makedonis, unë atje nuk isha, Bramishim dë Köprüli, Jabolqisht, një male fshat shqiptar, Jabolqisht e përm, Jabolqisht nalt, dy fshat janë këto, shumë afër fshat janë këto 3-4 minut po shumë njerës ka 4500 banor fshat edhe bram ishim me 2200 veta iftar kemi ber me bereket ka shkur elhamdullah mashallah me të vërtet sërisht e më shkënaqësi që ti mbajmë këto lidhje ti mbajmë këto akraballëke që i keni po. Ju mos ti harroni këto lidhje mos ndërprehen në veçanti është ndjerë edhe për juve që edhe vlatëve të juj, fëmijëve të juj, po edhe nipërve të juj t'ja mësoni këto tradita tona, t'ja mësoni edhe gjuhën shqipe që edhe ata të mbahen, dinë prej ka e kanë prej ardhen, mës asimilon atje me kalimin e kohës. Prej aktivitetet tjera, çka mirën ju atje, a keni aktivitetet që i mlidhni shqiptarët, bani aktivitetet arsimore, kulturore, në Stambol, apo edhe aktivitetet tjera, me çka mës shumë të pra janë ato aktivitetet e organizatës tuaj? Zotri Faruk, shoqatat pse janë? Shoqatat janë për kulturore ato ki vinë pe prapa fëmit, mos e harojnë që janë, pe ku kanë ardhur, kulturën si e kanë, a mu kupton, kulturën si e kanë, ato të mos e harojnë, pandaj fillojnë këto shoqatat. Edhe neve, tashti me këtë shoqatat, e mësojmë fëmijët e jonë, nesër fëmijët e jonë do të mësojnë nipin, që jemi neve, gjyshi im pe ku ka ardhur, unë e kam sur pe babis, se gjyshi im, ka vdek unë kur kam lindur nuk ishte gjyshi im, edhe unë e kam sur që jemi pe ku kemi ardhur, origin që jam unë, e kam sur pe babis, edhe fëmijët im do të mësojnë pe mua që jemi, pe ku kemi ardhur, po prap unë mishpi, flasem me fëmijët, dy vajzë, një djalë kam, edhe me ato kur flasem, vetëm shqip flasemi, sepse shkojnë dë Turki shkollë turke, edhe atje e mësojnë turkish, po shqipin, qofse nuk flasemi neve mi shpi, si do të mësojnë, Arrot. Nuk e mësojnë do të, shkojnë dë Shqipni, kur shkojnë në Gjyshi, ose në Vjera, ato nuk din turkish, qofse nuk din edhe fëmit jon, si do flasen si do të mirën vesh po, edhe kushtu jo vetëm gju, edhe folklorik folklorik po. Edhe për të tërë kulturore kushtu e kemi punën këto aktivitetet që i bani a i bani si pas traditës ton shqiptara apo atje i keni të përzime edhe bëshnjak edhe tërës edhe e dyte, pytja dytë që përdu t'ju pys pra, gjatë vizitës tu e tash në Kosovë, në Shqipni në Macedoni A pëshini, a jon, a detet edhe traditat e njojta me ndërmjet këtuit dhe ju atje që i keni. Pra ushimet, a i keni njëjta me ato ushimet që i kemi ne. Veshjet, komtare,
madje edhe gjërat e tjera. Ajo po më intereson di pak. Po, krejt. Shive tani mishoriz, mishorizin edim për ushqime. Të veshme kombetare që vishen për lujn, për folklor, folklorik. Edhe për të tërë, se di tani qatë të cem, a më kupton, edhe të flasemi pak po të dush tyrkish. Po, tek aktivitetet, a janë aktivitetet që i organizoni pra në të përzira aty, dohen janë përfshien shqiptarët, bashnjak, tush dhe kom... Edhe. Dhe etnicitetet tjera, apo vetëm me shqiptarë jeni aty? Biz biraz da Türkçe konuşalım mı? Tabi. Şöyle anlatayım ben. Bizim Balkan Federasyonu olarak, biz Dünya Balkan Dernekleri Federasyonu olarak bu federasyonun içerisinde malumunuz 12 tane Balkan ülkesi var. Bunlardan bir tanesi Türkiye. Türkiye'yi dışarıda tuttuğumuz zaman 11 Balkan ülkesi kalıyor. Ancak bu 11 Balkan ülkesinin içerisinde Sırbistan'dan sadece Sancak bölgesi bize daha yakın. Hırvatistan'da pek akraba topluluklarımız malumunuz yok. Slovenya'da akraba topluluklarımız yok. Romanya'da bir Köstence tarafında Türk ve akraba topluluklarımız var. Onun haricinde daha çok Türkiye'de yaşayan Balkan kökenli Türk ve akraba toplulukları dediğiniz zaman Bulgaristan'dan, Yunanistan özellikle Batı Trakya bölümü, Arnavutluk'tan gelen, Makedonya'dan gelen, Kosova'dan gelen, az evvel söylediğim gibi Sırbistan'ın Sancak bölgesinden gelen ve Bosna'dan gelen çok yoğun bir toplum var, Müslüman toplumu var. Bunların içerisinde Arnavut, Boşnak, Türkmen kökenli Bulgaristan'dan gelen Türk kardeşlerimiz, Yunanistan Batı Trakya'dan gelen Türk kardeşlerimiz olmak üzere Türkiye nüfusunun hemen hemen yarısı diyebiliriz. Bizim kendi araştırmamız değil, ancak TÜİK veya nüfus müdürlüğünden bize gelen şöyle bir şey var. Türkiye'de Balkan kökenli, yani Rumeli, Balkan, Trakya kökenli nüfus sayısının 30 ila 35 milyon arasında olduğu söyleniyor. Yani biz Türkiye'de çok büyük bir nüfusuz Balkan kökenliler olarak. Bu Balkan kökenlilerin hepsinin içerisinde bulunduğu derneklerimiz var. Bu dernekler bir araya gelerek işte az evvel söylediğimiz Dünya Balkan Dernekleri Federasyonu'nu kurdu. Brezili şoçatës ton, cilët përfshin disa şoçata, në mesin e tyve misafiri ceke që 11 shtete marrin pjesë, si që përmendi përveç Kosovës, Shqipërisë, Makedonisë, Bulgaristanit, marrin pjesë edhe një pjesë e Serbisë, Sanxhakun që e përmendi. Në anën tjetër bën aktivitete të ndryshme dhe ne këta shoqatet i përfshim me qëllim që të bashkëpunojmë me ta dhe të kemi lidhje të ndryshme. Faleminderit për kohën që gjetët sonte, sa do pak pa u mundum të japim një pasqyrë. I falenderojmë, do të vazhdojmë programin dhe do të vazhdojmë me misafirët e tjerë. Inshallah. Ben tekrar Türkçe söyleyeyim. Tekrar özellikle BESA TV'ye, Prizren Müftülüğü'nün, siz Faruk Bey'in böyle güzel bir, nezih bir program düzenlediğiniz için, ayrıca bize bu programda bir yer verdiğiniz için özellikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Balkanlarda yaşayan tüm Türk, Müslüman, Boşnak, Arnavut hepsinin içerisinde olduğu akraba topluluklarının Ramazan-ı Şerif'inin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. Türkiye'den, İstanbul'dan selamlar getirdik. Söyleyeceklerim bu kadar. Lejoni që edhe një herë për fund t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj së pari televizionit BESA, por dhe juve i nderuar Faruk për këtë mirëpritje, për këtë bashkëpunim, për këtë mirësjellje, por në anën tjetër gjithë shqiptarëve apo dhe gjithë muslimanë në Ballkan, kudo që gjendet, dëshiroj që t'ja uroj muajin e shenjtë të Ramazanit, duke lutur të madhin Allah xhaleshanu që ky muaj të funksionoj, të shërbej për mirësi, begati, bereqet inshallah. Të nderuar të shikues, do të vazhdojmë me misafir tjerë të radhës të cilët janë, por në vazhdim do të kemi një pikë, një ilahi, pra nga hoxha e nderuar Ahmed Çelebi, i cili është imam gatëshia, misafir në Kosovë gjatë Ramazanit. Urdhëroj. مدد يا صاحب
imdad. On bir ayın sultanısın Ramazan. Dertlilerin dermanısın Ramazan. Hakkın bize hoş geldin ya şehri Kur'an Ramazan. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Halimiz nola maşerde cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulayım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulalım ya Resulallah? Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldik ey ya sultan, lütfeyle derdime derman. Sana geldik ey ya sultan, lütfeyle derdime derman. Uğruna canları kurban edelim ya Resulallah. Uğruna canları kurban edelim ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah selamullah aleyke ya Habiballah. E të vërtet, të ndërru të shikuës, kjo zë i ëmbël, duke dërguar salavatën i pejgamberit e sallatu e selam, në këtë qasët para iftarit, në bën njëve, sa dhe pak, të kujtojmë këtë njëri i cili kishtë sakrifikuar çdo gjë nga vetja e tij, nga jeta e tij, vetëm për të mirën e umetit të tij, vetëm për të mirën e njerëzve të tij, që feja islame të triumfojë. Të nderuar të shikues, vazhdojmë me mysafirët tanë të cilët janë pra në studion këtu nga qyteti i Prizrenit, nga studio e hapur në xhamin e Saraçhanës. Në vazhdim e kemi zëvendës kryetarin e komunës Sultan Gazi nga Stambolli, zotri Nurgun Gungyran. Në të njëjtën kohë edhe kryetari shoqatës rumelive. Zotri Nurgun, mirë se keni ardhë. Ndoshta është hera parë për juve që vini dhe vizitoni Kosovën. Pak në tregone për raportet e juve ndërmjet shoqatës juje, pas që jeni dhe kryetari shoqatës rumelive. Mireni me gjithë këto vende pra të Ballkanit, shtetet e Ballkanit.
Por të në tregoni edhe me raportet në ndëmjet jush si komun që jeni dhe Kosovës apo në ndonjë qytet që keni këtu në Kosovë. Önce buradaki kardeşlerimizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah'ın selamıyla selamlamak istiyorum kendilerini. Urime muayene Ramazanit diyerek söze başlamak istiyorum. Şöyle söyleyebilirim, yani bu ifadeyi kullanırken samimi olarak söylüyorum. Şu anda vücudumdaki tüyler diken diken oldu. Bu akşam kardeşlerimizle orucumuzu açmak için Sultan Gazi Belediyesi ve federasyonumuzla beraber sizin sofranıza misafir olmaya geldik. Sot kemi ardhe që të hapim një iftar tur në vendin e juaj së bashku me komunën me Sultan Gazi me dhe me federatën e shoqatave. Ben de aslen 3 yaşında Türkiye'ye göç etmiş, Bulgaristan'da doğmuş, yine Balkanlı bir ailenin çocuğuyum. Jam një fëmijë Balkanëve të kumbin në Bulgaristan, qysh nga mosha 3 vjeçare kemi imi shpëngullën në Turqi. Sultan Gazi Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da kurulu Rumeli platformunun da halen başkanlığını yapıyorum. Jamnën kryetari i komunës së Sultan Gazit, njerët edhe mirëm edhe në me shtuçatën e Stambot në Istanbul. Platformumuz içerisinde Gazi Osman Paşa, Eyüp Bayram Paşa bölgesinde ağırlıklı olarak ikamet eden Balkanların her yöresinden, Kosova'dan, Makedonya'dan, Bosna'dan, Bulgaristan'dan, Batı Trakya'dan gelen kardeşlerimizle beraber kurduğumuz bir sivil toplum örgütü Rumeli platformu. Në vendin ku unë jam si zëvendës kryetar aty në ato pjesë të Stambollit, dhe tëtë ka vlezën nga Kosova, nga Shqipëria, nga Makedonia, dhe tëtë që organizojmë iftarë të ndryshme dhe bashkëpunojmë bashkate. Amacımız Balkanlardan Türkiye'ye göç etmiş olan hemşerilerimizin birlik ve beraberliğini sağlamak olduğu kadar burada bıraktığımız kardeşlerimiz için de bir şeyler yapmak için çalışıyoruz. Çılgınlık kryesorë final është që ata vëllezër të cilët vinë nga shtetet ballkanike të bashkëpunojmë me ta, të rrim bashkë me ta dhe të kemi një lidhje qoftë nga ana e fesë në gjitha anët. Balkanlarda birçok yere gittim, Üsküp'e, Ohri'ye, Bulgaristan'ın birçok şehrine gittim. Örnek vereyim, Bulgaristan'ın Filipe şehrinde Murat Hüdabendigâr Camii var. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Yapılış tarihi 1425. Vizitojmë gjitha vendet balkanike, kum shkuar edhe në Shkup, kum shkuar edhe në vende të ndryshme, kum shkuar edhe në një vend në Bullgaristan tek një xhamie Mahmut Hüdabendigâr-it, i cila është ndërtuar në vitin 1425. Burada önemli olan şu, bakın İstanbul'un fethi 1453, biz Balkanlara 1453'ten İstanbul'u fethetmeden önce eserler bırakmaya başlamışız. Përpara se me kor fitore në Istanbul, dhe më thënë kemi kor fitore qështë nga vendet balkanike. Ancak Prizren'e ilk defa geliyorum, çok duygulandım burada. Hakikaten her taraf tarih, her taraf insanı duygulandıran çeşmeleriyle, camileriyle, binaların, ben meslek olarak inşaat mühendisiyim, mimari yapılarıyla, yollarıyla, insanlarıyla, samimi söylüyorum, çok duygulandım. Hera parë është që ka marrë në Prizren dhe jam emocionuar fort për shkak se në këtë vend kemi parë xhami të ndryshme, çeshme të ndryshme, njerëzit e mirë dhe kështu me radhë. Buradaki kardeşlerimiz için daha çok çalışmamız gerektiğini daha iyi anladım buraya gelince. Dhe shof që me vëllezër këtu në Prizren
shoh që duhet bashkëpunuar ende më tepër. Rumeli platformundaki Rumeli'nin, Trakya'nın her kesiminden olan arkadaşlarım adına onların da selamlarını buradaki kardeşlerimize sizin vasıtanızda iletmek istiyorum. Dhe në emër të shokëve dhe në emër të bashkëpunëtorëve të mi dëshiroj që ti përshëndes gjithëve këtu në Prizren, gjithëve vëllezërit e mi këtu në Prizren. Besa TV vasıtasıyla tekrar selamlarımı iletiyorum. Sizleri de İstanbul'da misafir etmek istiyoruz. Allah'a emanet olun. Dëshiroj të përshëndes edhe Besën TV dhe një herë ju bëj ftesën që edhe ju të vini në programin tonë. Zotëri, në rrugë me dërtet ishte kënaqësi sonte të jemi edhe me juve të marim së do pak pra përshëndetje ose të marim këtë fjallë të mira duke par edhe se prejardhe e ju pra është pikrishën nga tokat e Balkanit nga Bulgaria. Falemderit edhe për kohën që gjetë edhe ju gjithashtu. Të ndërruar të shikues, vazhdim do të vazhdojmë edhe me një ilahi nga hoxha ynë nga Turqia për të vazhduar me kryetarin e komunës Sultan Gazi me disa minuta në fund të emisionit tonë. Ornoxha. Dağlar taşlar yollar açtı, susuz çöllerde dolaştım, vardım Ravzana ulaştım, sana sana geldim ya Muhammed, alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Dert bendedir deva sende, hastayım ben şifa sende, aradım vefa sende, sana geldim ya Muhammed, alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet, sana geldim ya Muhammed, alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Hoca, të falenderoj, me vërtet me këtë zatë bukur që sonde na freskuat gjithë gjematin këtu që na dëgjojnë. Të ndërë të shikues, vazhdojmë me misafirin tjetër, kemi nderin vazhdim që ta kemi misafir pra për disa minuta kryetarin e komunës Sultan Gazi, nga Stambolli, zotëri Gjahid Altunaj. Mirëse keni ardhë. Ju së djeni me një vizit në qytetin e Prizrenit dhe në këto vendet Balkanit, ndoshta keni vizituar e vendet tjera. Si përshini atmosferën këtu në Prizren, në Kosovës, në Balkan krejt gjatë tyre ditëve të Ramazanit? Prizren ziyaret geldiniz, sadece Prizren ne değil, başka ülkelerde, başka şehirlerde gittiniz. Atmosferi nasıl buldunuz? Ramazan ayında ki atmosferi burada nasıl buldunuz? Sultan Gazi Belediyesi olarak bugün Prizren'de olmaktan da büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Şimdi Ramazan ayı bereket ayı. Ramazan ayı hatırlatma ayı. Ramazan ayı belki birbirimizle selamlaşma ayı. Bu bakımdan önceki gün Bulgaristan'da, dün Makedonya'da, bugün de Prizren, Kosova'da olmaktan büyük bir mutluluk duydum.
Diyeknasi, senin kamar muktavene, diye iş hani Makedoniye, bu arada ne Bulgari, bu arada sot çeyem kutu ne prizen, diyeknasi tava çant, nese Ramazan oş muy başkin, muy vlazariz. Sofralarımız dolu doluydu. El emeklerini sergilediler. Adeta yemekleri kendileri odun ateşinde kazanlarda yaptılar. Alanımızı full doldurdular. Dolayısıyla hakikaten bizi çok iyi karşıladılar. Her birinden son derece mutlu olduk. Arkadaşlarımızla beraber yeniden gelmek için bu zamanı iple çektiğimizi ifade edebilirim. Ve kimi pas një pikpitje të madhe dhe një pikpitje të vlazërore, të cilët ne me bashkë me bashkëpunëtorët kemi ndjenë një kënaqësi shumë të madhe dhe shumë jemi të lumtur, dhe kjo tregon se shumë vonë kemi mbetur që kemi marrë deri që kemi lënë këtë kohë të sot. Evladı Fatiha'nın topraklarındayız. Akıncıların evlatlarıyla beraberiz. Mehmet Akif Ersoy'un memleketi Kosova'dayız. Bunun da ayrı bir önemi var bizim için. Bugün Murat Hüdavendigar'ı ziyaret ettik. Ayağımızın tozuyla buraya geldik. Tabii burada kalesiyle, köprüleriyle, camileriyle hakikaten bir tarih burası. Kosova tarih kokuyor. Kosova çok güzel bir il. Dolayısıyla turizme her geçen gün patlama yapacak bir il. Bundan sonra da kendi çocuklarımızı buraya göndererek bu ille irtibatı güçlendirmek istiyoruz. Kosova dhe Prizren është një vend historik, është një vend i cili vjen era histori. Jemi në vendin ku ka lind Mehmet Akif Ersoj. Në anën tjetër, këto bukuri kur i shohim, kur i shohim këto xhami, këto vende të historike, domosdo mendojmë që edhe fëmijët tan, edhe familjarët tan të i dërgojmë këtu dhe të shohin këto vende historike. Zotë kryetar, dim shumë mirë se komuna Sultan Gazi është një komunë duket që është bërë tash kohën e fundit. A ka numër të madh banorëve kjo komunë e ju që është në Stamboll dhe në brenda në komunë prej nacionalitetit që keni përveç turshve, a ka dhe shqiptar, bosnjak dhe komunitete tjera që jetojnë në Ballkan? Bashkëpunëtia tonë së Belgradit, bidion keni nëfusun ne kadar kalabalık mıdır? Çalıştığınız başkanlık yaptığınız belediyede sadece Türklerden mi var yoksa diğer ülkelerden evet. Öncelikle nüfus olarak 550 bin nüfusa sahip bir ilçeyiz. Ama 81 ilin insanının yaşadığı yer olmakla beraber Rumeli insanının da ağırlıklı olarak yaşadığı bir ilçe. Yani 1924 mübadelesinde gelenlerden tutun 1989'da Bulgaristan'dan buralardan gelen göçmen kardeşlerimizde yoğun yaşadığı bir ilçe. Hoş nivenit Sultan Gazi Komuna Sultan Gazi hoş nivenit sili sipas na numri njerëz hoş 550.000 dhe shumicën e popullsisë e përbëjnë domethën vendet që cilët kanë ardhur nga vendet ballkanike të cilët jetojnë aty. Kültürel olarak da hakikaten bu manada buradan oraya gelenler buradaki kültürü oraya taşımış. Bizler de oradan buraya getirmişiz. Çok farklılığımız yok. Mesela Sinanpaşa Camii'nin yanında sabah kahvaltısında bir börek yeme zevki hiçbir zaman damağımızdan eksik olmuyor. Ve vlezet të cilët janë shpërngul në komunën ku jemi ne aty, nuk kanë kufar dallimi nga aspekti kulturor. Dhe të jemi mësu me ta, dhe të nuk kemi pas diçka shumë të vështirë që të komunikojmë të rrimë me ta dhe të jetojmë jetën së bashku. Çarşılarımız özellikle burada bu çarşı kültürünün fevkalade beğenildiğini, buradan alışveriş yapmak için bile kimi zaman özel gelenlerin olduğunu ifade edebilirim. Burada bir kahve içmenin zevki bambaşkadır. Hanlarda bir yemek yemen zevki farklıdır. Dolayısıyla biz burayı çok seviyoruz. Böyle güzel bir yerde olmaktan da şu anda büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bir parça ekmeğimizi Kosovalı kardeşlerimizle, Girizrenli kardeşimle paylaşmaktan da büyük keyif duyduğumuzu, mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Leone që t'ju falenderoj dhe t'ju shprej emocionet e mija, cilët me të vërtet këtu kalojmë çaste të bukura, kalojmë ditë të bukura dhe është një kënaqësi e veçantë të ndajmë një kashorë bukë me vëllezërit kosovar këtu, me vëllezërit prizrenas, dhe them se me të vërtet ishte një kënaqësi e madhe të jemi këtu. Ben bu imkanı verdiğiniz için Besa TV'ye de teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerif'ini bütün vatandaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah sağlık içinde çoluk çocuğumuzla beraber bayrama kavuşmayı da Allah hepimize nasip etsin diyorum. Leone ta falenderoj televizyonin Besa, po edhe njerët edhe juve për këtë ftesë që na kine bërë. Dhe lust madhin Allah që këto Ramazan dhe Ramazan e tjerë që du të kalojmë inshallah, të kalojmë në harmoni, bereqet, mirësi dhe lumturi. Zërë kryetar, të falenderoj.
juve, stafin e juve dhe të tërë ekipin e juve, edhe parafolës e juve, sa dhe pak pa u mundu, në të kuptojmë halët, dertët që kemi të njën i tjetit, dhe të jemi sa më afer, sepse kështu në thret feja islame. Falendroj që erdhët dhe sante në të minutat para iftarit, pra të jemi bashkë. Sajnë bashkëm, çok të shekër e diyoruz, bize kırmadan, bize davet e kabul ettiğiniz için. Sizi de burada bulunmaktan çok mutluyuz. Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Të ndërruar të shikues, në këto minutat para iftarit, lejoni që me duat më të mira, me lutjet më të mira dhe më të sinqerta, dhe duke i dëshiruar iftar të këndshëm, duke lutur Allahun xhaleshan për pranim të çdo gjëje që mundohemi ta bëjmë, ta përfundojmë emisionin ton pra me një ilahi nga hoxha i nderuar pra me azërin e tij të bukur. Urdhaja. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında. Medine'nin yollarında hu, yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında. Medine'nin yollarında hu, yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu.